Zona e plajit në qytetin e Durrësit vjen të mbetet pa ujë. Televizioni Adrianet në më shumë se një rast ka sjellë shqetësimin e këtyre qytetarëve, por institucionet përkatëse nuk kanë reaguar për ta zgjidhur këtë problematik. Sot, qytetarë të ndryshëm nga zona e plajit janë drejtuar zyrave të usjellës kanalizimeve të revoltuar me shpresën se sot të paktën do të dëgjojnë, por përsëri asnjë zgjidhje nuk është dhënë për ta. Ti vestosh të gjithë investimet, ti bik këtu lekun, të laj të punojat në Itali, edhe vita hudh këtu për të bëjë një jetë më të bukur në vendin tim, edhe unë pa ujë. Kam hartë hera dytë që vi këtu për ujin. Edhe normal që i kam pagu. Mjafton ti kontrollosh kontratat, të gjitha faturat i kam pagu. Rri këtu në lagja numër sa ka 13 të rruga plazhit, që quhet Rrotë Kuqe, edhe Rrotë Kuqe ka dhe emrin e Rrotë Kuqe është. Ja po them unë, lere këto, se ne edhe imi ambientuemi lerit Shqipëri, por ama, gjoja më e ullët, do jetë për italian që vinë këtu, na respektojnë që vinë për atje, edhe ku erdhë puna, ikin me mbresat më të këqia nga vendi jonë, që mu më vjenë turp, tu dalë për para. Kam gati sa me orar ka ardhë ditë tjera, por ku bo dy ditë që ne nuk kem frikë të hinë shpi, se vjenë erat qelbër. To na thanë që sot nuk do arsu gjo, por nesër mjes do vim gjojat ta verifikojnë. Dhe sa të vinë to ta verifikojnë, ne higën. Jam i validi, grupit dytë, banoj në katën e dhjetë, kam një javë që nuk... Paula, mos me diskutu kalamajt të tjertë, jam vetë Paula. Kush mundet që s'ka ashtu të marrë erë, jam banoj i katën e dhjetë. Jam i validi. Urdo, nuk ka, vim të unë nuk ka inxinjerë, vim të inxinjerë, nuk e di se që bëhet. Ullën, unë shtiva se nuk që do të se, tani ja, më fali, do më bështetëm tu, nuk e di që ka bëhet. Në më shumë se një herë, në televizionin Adrianet, janë dhënë pamjet e bidonave të shumë të cilët qytetarët detyrohen të blejnë, apo të gjendjes në të cilët kanë përfunduar për shkak të mungesës së ujit. Kjo problematik vjen të jetë e pranishme prej shumë vitesh në zonën e plazhit, e cila si për ironi reklamohet si zonë ku turistët duhet të kalojnë pushimet e tyre.